Përshëndetje, përshëndetje shenjë e dashit dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Ju uroj një javë sa më të mbarë, uroj që çdo gjë të shkojë mirë në çdo fushë që kërkoni të jeni mirë. Mos harroni like, follow, share sigurisht. Mos harroni subscribe dhe aktivizoni zile në YouTube, aty gjeni dhe parashikimet vjetore dhe mujore dhe çfarë ju duhet. Por në qoftë se dëshirën më të madhe e keni ose syrin e keni nga letrat në vjet të përgjithshme, tarot dhe jo vetëm, atëre parashikimet vjetore i gjeni nesër me ulje. Pra nga nesër e ne vazhdim keni mundësinë përmes serive të shkoni të bëni blerjet tuaja të parashikimit tuaj vjetore keni me ulje. Vazhdojmë. Vazhdojmë parashikimin e shenjës tuaj. Atëherë, si nis java? Okej, java nis me ndryshime, me ujë. Tu, çfarë do gjë që lidhet me këtë letër ka të bëjë me ndjenja, me emocione, me ndjeshmëri. Kështu që nesër ndjeshmëria juaj, emotiviteti juaj, intuita juaj ka për që në maksimum dhe mundoni ta shfrytëzoni këtë gjë nëse keni vendime të rëndësishme për të marrë. Do të thënë mirë është dëgjoni intuitën tuaj, nuk ka për të gabuar nesër. Ose të paktën, edhe sikur të mos u thosha unë këto që po ju them, ka shumë mundësi që një pjesë e mirë e juaj nesër të veproj me intuit dhe vetëm. Plus, vjen re shumë ndryshime në jetën tuaj, do të thënë dhe pikë së pari këto ndryshime vijnë së brendshmi, do të thënë psikologjikisht po filloni të ndryshoni, mendimet tuaja po fillojnë të ndryshojnë, e shikoni ndryshe jetën, ndryshe i perceptoni persona dhe situata tashmë. Pra, keni pësuar goxha ndryshime dhe do të pësoni edhe më. Por që sido që të jetë nesër, them se më tepër për çfarëdo lloj çështje që duhet të zgjidhet apo çfarëdo lloj iniciative që do të ndërmerret apo çfarëdo lloj gjë që do të jetë e rëndësishme për të kryer emotiviteti një. Këtu nuk po flasim për impulsivitet, sepse uji nuk para ka impuls, po ka, si ta thuash, atë vrrullshmërinë e vet. Këtu varet se si ju do i shikoni situatat, si dalin, si paraqiten. Sido që të jetë, mundoni të jeni me këmbë në tokë, sa do fluid, të jetë kjo, sa do fluide të jetë kjo letër që po shikoni këtu. Dhe në qoftë se ju lidh puna me peshit, me gaforen dhe me këtë akrepin që janë shenja uji, aty me sa duket më tepër emotiviteti juaj është në maksimumin e vet. Pra, nëse ju lidh puna me këta persona, këta janë dhe arsyeja pse ju do të pësoni, sa thosh, do të keni këto lloj perceptimesh nesër ose këto lloj reagimesh nesër, sido që të jetë mund të nuk e përjashtoj dhe mundësinë që këto tre shenja të jenë dhe ashendenti juaj, jo? Si shenja ujë. Kështu që sido që të jetë nesër, çdo gjë duket se është fluide për nga natyra e vet, është e rrjedhshme, është e paqëndrueshme ama, sido që dita ama ju jep një fal pavarësisht trazirave që do sjellit tek ju, ju sjellë atë qetësinë në fund të ditës. Tani përsa i përket ditës së martë, ditën e martë nga uji në ajër po shkoni. Atëre, dita e hënë ju ndikon më tepër në emocione, në ndjesi, në perceptime, sikur se tash. Me ato shenja që do ju lidhi puna, që ishin ato tre shenja, ose nëse keni ashendet në ato tre shenja. Por, të martë ndryshon situata dhe shkoni nga uji në ajër, që do të thotë këtu, nuk e di, mund të jeni të ndarë dhe në dy faza, do me thërë kemi një pjesë tuajën që më tepër do të ndikojeni nga shenjat e ujit, kemi edhe pjesën tjetër që do ndikohet më tepër nga shenjat e ajrit ditën e martë dhe sido që të jetë këtu mendime ndryshojnë. Do thosha bëni kujdes se si shprehni ditën e martë, bëni kujdes se si shprehni, çfarë mendoni, si e përpiloni atë që thoni. Do shumë kujdes të folurit dhe të komunikuarit në vija të përgjithshme, ama mund t'ia dilni shumë mirë në çfarëdo lloj profesioni që ka përbazë të folurit, të shprehurit, të shkruarit, çfarëdo lloj gjë që mund të ketë të bëjë me komunikimin, pra dhe mënyrën e të komunikuarit nesër, nëse ju lidh puna me këto gjëra të rëndësishme, keni një intervistë për të dhënë apo duhet të nënshkruani një kontratë apo duhet të lidhet një marrëveshje ditën e mërkurë, e martë flasim. Atëherë themi se kjo gjë ju ndihmon goxha, domethënë truri do lëvizi shpejt, do i kapni mesazhet goxha në kohë, domethënë përgjigjet do jenë të goditura. Kështu që këtu favorizojeni më tepër ju që keni ashendentin në shenjat e ajrit, siç është binjaku Peshorja dhe Ujori, ndërkohë që ditën e hënë janë tepër të favorizuar ata të cilët kanë ashendet në shenjat e ujit. Kështu që një pjesë do përdorni intuitën tuaj ditën e hënë për t'ia dalë atje ku doni, pjesa tjetër do përdori trurin që të arrijë qëllimet e veta ditën e martë. Ose mund t'jeni të ndërturu shumë bukur me njëra tjetrën si shenjë. Kështu që të shohim si do ju dalë, jam shumë kurioze të shikoj.
Atëre, përse i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur nuk ka rëndësi se sa vulnerabël do të ndjeni, se sa të pafuqishëm do të ndjeni, se si u duket sikur po ju merr jeta dhe nuk dini se çfarë po bëni me jetën tuaj, jeni të mbrojtur. Do të thonë, duket sikur ju falet edhe kjo ky vulnerabilitet, ta thuash, do të thonë, të qenit kështu të shkujdesur ose të pa motivuar ose nuk dini se ku ecni. Duket se ju duhet kjo lloj gjëje që të reflektoni pak më mirë në gjërat tuaja edhe ju. Ose duket se jeni lodhur aq shumë sa që ju duhet, ju falet çik të jeni dhe ju çik të shkujdesur ose të lëshuar pas impenjimeve tuaja. Kështu që sido që të jetë, pavarësisht se nuk do keni dëshirë për të marrë me shumë gjëra ditën e mërkur, prap të mbrojtur jeni, nuk ju ndodh ndonjë gjë e keqe. Domethënë ju falet kjo gjë, tazëm se jeni në punë dhe s'doni të bëni asgjë, ose tazëm se keni shumë detyrime dhe nuk ju bëhet asnjë gjë ndër ato gjëra që duhet të bëni, nuk ka problem, çdo gjë të shkojë në vendin e vet, pavarësisht se ju nuk do të jeni në lartësinë e duhur të situatave ditën e mërkur. Mbrojtja është e juaja dhe asgjë keqe nuk ju ndodh, plus të gjitha gjërat që duhet të bëni të shkojnë drejt realizimit të tyre me apo prezencën tuaj. Tani, përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte, këtu nuk e di se kush është ai person i cili ka nevojë të kërkojë falje. Nëse jeni ju, them se falja juaj ju provohet. Provohet, e para ju provohet, pastaj ju aprovohet. Do të thonë ju apranojnë, ose thuash u japin atë falje, po që si fillim do ju vënë çik në provë. Sido që të jetë, nëse keni gabuar në lidhje me një person, dhe nuk është të thënë se s'bën të jetë në jetën sentimentale, dhe pse më tepër atë janon kjo letër, mund të jetë në një ambient pune, mund të jetë në një ambient shoqëror, mund të jetë brenda familjes, kudo që ju mendoni se keni bërë një gabim dhe keni nevojë të kërkoni falje, do ju nxjerrin pak shpirtin, sa thuash, ata të cilët i keni vënë në pozita të vështira, por në fund do i thonë po të kanë falur dhe okay, çdo gjë në rregull. Pra, ajo falje për të cilën keni nevojë jepet pra ditën e enjte, por që sido që të jetë po do përballeni dhe me situata të tilla. Pra, u jeni ju që keni nevojë të kërkoni falje ose janë persona të tjerë që kanë nevojë për faljen tuaj. Në të dyja rastet themi se falja nuk do të jetë diçka e cila ofrohet kaq kollaj, por që në fund ama është diçka e realizueshme. Ditën e enjte. Përsa i përket tani ditës së premte, ditën e premte jeni vërtet në udhkryq. Do me thënë, ajo dita e hënë, dita e martë, janë ditë të cilat duket se sjellin ndryshimeve të natyre, edhe në ndjenja, edhe në perceptime, edhe në mendime, edhe në të shprehur, dhe pastaj ashtu ju merr java. Se do që tjetë ditën e premte do të jeni shumë të dyzuar përsa i përket vendimeve të rëndësishme që duhet të merrni dhe që nuk ju pret më koha. Do me thënë, do një zonit tani ndahen. Ndahen rrugët, tani o këtej o andej nuk ka diku në mes, nuk është një vendim i lehtë ky që duhet të merrni, mund të ketë të bëjë me çfarë do lloj gjëje, me jetën tuaj personale, me financat, me ambientin e punës, dhe të parashikimet vjetore kam thënë se shumë do të jenë shumë shenja të dashit, si vjet do të mendojnë goxha seriozisht ndryshimin e ambientit të punës, ose mund të përballen me ndryshimin e ambientit të punës dhe do i detyrojnë, ndoshta të heqin dorë në ajo nga i profesion që kanë për një profesion tjetër, ose financat nuk do të mjaftojnë dhe kjo do i detyrojë përsëri të lëvizin të ndryshojnë pra karrierë. Kështu që sido që të jetë ditën e premte, për çfarë do lloj gjë qoftë ajo, për të cilën duhet të pozicionoheni të merrni vendime të rëndësishme, janë të paevitueshme, nuk ju pret më koha dhe duhet të ndani shapin nga sheqeri, pra do të vendosni pikat mbi dhe ju duhet të bëni një zgjedhje sado e vështirë të jetë. Përse i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë ja ku jeni, domethënë prisni të papriturat dhe kjo më tepër është letra që i takon edhe Marsit po edhe Uranit, shtatëta dy të kombinuara së bashku, do të thotë që nuk i dihet se me çfarë situatash do të përballeni ditën e shtunë. Nuk janë situata të cilat i keni të parashikuara, ja të paparashikuara, vijnë si forma e stuhis, domethënë mbiten rreth bubuk me njëherë dhe fillojnë ato shtrëngatat, por që këtu ka një arsye pse ndodh çdo gjë. Dhe nëse çdo gjë duhet të digjet, deri në atë farmacë sa mos të ekzistojë më, mos u preokuponi, mos u shqetësoni nga çfarë dëgjoj që vjen në mënyrë dhe në forum të tillë, ka një arsye pse. Me sa duket ju nuk keni forcën dhe fuqinë që të bëni ndryshime radikale në jetën tuaj dhe ndaj ndryshimi radikal vjen për ju ditën e shtunë. Nuk mund të bëni asgjë për ta ndryshuar këtë gjë, kjo është thjesht ajo vullneti i fatit, sa thuaç, dhe do i nështroheni kësaj gjëje, por mbani mend se pavarësisht se do e përjetoni këtë gjë shumë keq, do të jetë diçka shumë e vështirë për ta përballuar dhe psikologjikisht, por edhe për faktin se ndryshon komplet jetën tuaj dhe çfarë dini deri më sot në lidhje me veten dhe me të tjerët,
mundoni të mos harroni kur ju them se kjo gjë bëhet për të mirën tuaj dhe sjell diçka shumë herë më të mirë nga pas. Pra ndryshojnë forma dhe strukturat për më mirë dhe dita e diel çfarë bëni në fund. Për shëndetje shenjë demit, mirë se vini parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Nuk harroni të bëni like, follow, share, nuk harroni të na ndiqni kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, bëni subscribe, aktivizoni zilen dhe komandoni të tjerë për ta vizituar të kanal pse jo. Por parashikimet dhjetore mund të më ndiqni ose në YouTube ose duke bërë blerjet tuaja tek seri që do të kenë dhe ulje brenda kësaj jave, nëse keni më tepër besim tek letrat, po a them këtë gjë. Atëherë shumë mund të bëni blerjet tuaja përmes serive. Dhe janë me ulje, pra sikur se po them, për vetëm për këtë javë. Ju uroj një javë sa më të mbarë, në përparshikime personale dini shumë se po më gjeni tashmë, më gjeni tek linku që keni në bio. Edhe vazhdojmë se të shohim se si java është për ju. Shumë mirë që ditën e hënë kuptoni se avash po shkoni drejt përmbushjes së fatit tuaj. Pra çfarë do gjë që do vinë në jetën tuaj ditën e hënë, qoftë perceptim, mendim, intuit, persona, situata, rastësi, të gjitha këto, as pak nuk janë rastësi njërë e para, e dyta duket se i keni krijuar vetë ju me dashje pa dashje në trurin tuaj të bukur, atëre është momenti i realizimit, dhe tuaj është momenti i realizimit të çfarë të destinacionit tuaj në, jo tamam në këtë jetë, sepse në këtë jetë mund të kemi më shumë se një destinacione, por të paktën është përmbushja e një prej dëshirave tuaja ose e një prej atyre dëshirave që çon drejt përmbushjes së fatit tuaj të madh, si ta thuash. Këtë gjë e kuptoni shumë mirë ditën e hënë pjesa më e madhe prej jush. Tani, përse i përket ditës së hënë? Okej, ditën e hënë është ajo letër. Dita e martë tani, ditën e martë bëhuni gati që edhe ju të thoni të vërteta që s'keni guxuar kur më përpara t'i thonit, por edhe të dëgjoni të vërteta nga goja e të tjerëve, të cilat do të lëndojnë vërtet, por që do të jenë të vërteta të cilat nuk mund të anashkalojnë. Do me thënë, këtu bëhet fjalë të martën për ditën e së vërtetës. Pra është ajo ditë e cila ju përball juve me të vërtetët, i përball të tjerët me të vërteta tuaja, sido që të jetë i thoni gjërat ashtu sikurse i mendoni dhe ashtu sikurse i keni kuptuar apo ashtu sikurse i keni ndjerë deri më sot. A do ju sjellë kjo probleme dhe të lashe? Nuk besoj. Madje besoj se kishte ardhur momenti që shumë gjëra të thoshit për ashtu sikurse i mendoni dhe jo ashtu sikurse të tjerët duan t'i dëgjojnë. Kështu që ky është momenti së vërtetës dita e martë për ju dhe për të tjerët. Për sa i përket ditës së mërkurë, u thash, nuk ju gjen asnjë gjë e keqe, fakti që do të jeni të drejtë për drejtë ditën e martë. Ditën e mërkurë nuk ka rëndësi nëse doni të tërhiqeni nga gjithë dhe nga të gjitha, nuk ka rëndësi nëse ata persona që s'duan t'ju flasin nuk do ju flasin më, nuk ka rëndësi nëse ato çka thatë nuk u kuptuan nga të tjerët dhe po ju largojnë, duket sikur ju largojnë, ose ju mbajnë larg vetes së tyre, ju jeni sido që të jetë mirë në botën tuaj, jeni shumë mirë me veten tuaj, më mirë madje do të ishte të largoheshit nga grupe njerëzish të caktuar ose nga individ të caktuar me të cilët nuk ndiheni më rehat. Do me thonë, ky është një aspekt, aspekti tjetër është duhet ju them se për shumë kohë keni rezistuar në ambiente shoqërore të caktuara me persona brenda tyre që nuk keni ndjerë fare rehat. Atëherë ka ardhur momenti tani thjesht të tërhiqeni, të bëni edhe ju atë hapin tuaj pas dhe fundja të hidhni një sy më tepër nga vetja juaj sa nga të tjerët. Kështu që keni rezistuar çik si tepër dhe nuk ka më hapësirë për rezistencë. Ndaj edhe lërin gjërat thjesht të shkojnë ashtu sikurse kanë nisur, por që juve asgjë keqe nuk ju gjen dhe shumë të mbrojtur jeni në këto procese. Kështu pra. Kjo përse i përket ditës së mërkurë, tham. Përse i përket ditës së enjte. Ditën e enjte rilindni përsëri. Do të thonë ditën e enjte duket sikur hiqni nga shpatulla tuaja një dimër shumë të gjatë që me zi e përballuat dhe është momenti që avash të rilindni. Fundja ju thash kush proces që fillon që ditën e hënë dhe ja ku jemi ditën e enjte dhe shikojmë që rilindja është këtu dhe ju po e merrni veten, po rikuperoni, do të shkoni edhe më mirë akoma, e kështu me radhë. Përse i përket pastaj të premtes, ku e gjeni zoti madh? Ditën e premte tani kujdes marrëdhëniet tuaja në çift sidomos. Pse? Sidomos për ju që keni pas dhe më përpara probleme të tilla, duket se nuk kanë përfunduar akoma dhe duket se po ju intrigon pak situata dhe ju, domethënë duket se ka shkëndija në ajër dhe shumë kollaj mund të ndizet zjari dhe mund të përpiqë gjithçka, kështu që bëni kujdes ditën e premte, nëse ka mundësi të evitoni situata të tilla dinamike, mirë do të ishte ta bëni, por që ndonjëherë është edhe pa evitueshme kjo gjë, ndonjëherë dhe mase duhet të ndodhi, kështu si duhet të ndodhi që të sqarohen gjërat njëherë mirë.
ju a thash doni apo s'doni ju po shkoni drejt realizimit të objektivave tuaj, realizimit të fatit tuaj, çfarë do logjikë që u bë penges, nuk mund të jetë më penges në rrugën tuaj dhe kjo është edhe një prej atyre pengesave për të cilat po ju flas. Kështu që nëse duhet të largohet çdo gjë nga jeta juaj që ju ta arrini në këtë lloj realiteti që po shohim tani këtu ditën e shtunë, të tipit jam i lirë, jetoj të time si dua unë, më në fund shpëtova nga situata, persona, marrëdhënie toksike, ignorante, idiote që nuk më shërbejnë asnjë gjë, për të marrë ato dhuratat e Uranit dhe mundësitë që Urani sjell, atëre punë e madhe në qoftë se duhet që të bënde sakrifica ose sa thua duhet të largohen persona nga jeta juaj. Urani ende është në shenjën tuaj, bashkë me Jupiterin, ju ndihmojnë të arrini atje ku doni të arrini dhe këtë shikoni shumë qartë brenda javës, dhe sidomos ditën e shtunë që me sa duket duke hequr qafe situata dhe persona, ndjeni vërtet të çliruar dhe kuptoni ditën e diel se kjo ishte karma, ky është fati. Nuk ka, asgjë nuk shpëton nga fati, asgjë nuk shpëton nga karma, si kurse thash, jemi këtu, e shikoni shumë ish, jemi në peshore dhe peshorja dihet se çfarë ka, nga njëra anë të bën të umbasësh, po nga anë tjetër të jep edhe të fitosh, kështu që mbase ndoshta duhet të umbisnit në mënyrë që të fitonit edhe më tepër. Dhe këtë që të e kuptoni pikërisht në të gjithë javën si përkors javor, por sidomos ditën e shtunë dhe ditën e diel do kuptoni se keni shpëtuar më në fund. Edhe njëherë ju them se parashikimet e vitit i gjeni me ulje tek serit, fillojnë uljet që nesër dhe do të zgjasim për vetëm këtë javë. Përshëndetje shenjë binjakëve dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, bëni subscribe në YouTube, dëgjoni parashikimet ditore aty dhe zhvilloni parashikimin tjetër që ju ofrohet normalisht tepër i detajuar. Dhe aktivizoni zilen dhe pse jo mund të rekomandoni këtë kanal dhe në personat e tjerë që i njihni. Parashikimet vjetore pastaj përsa i përket letrave, në qoftë se aty e gjeni veten më mirë dhe më shumë, i keni me ulje duke filluar që nesër dhe zgjat kjo ulje gjatë gjithë javës, si gjeni tek serit, kështu që ju do ju jepet edhe linku, domethënë do ju jepet edhe. Do e gjeni, domethënë do shkoni direkt përmes postimeve, do e gjeni shenjën tuaj dhe të bëni blerit aty, sido që tjetë janë me ulje, zjatë vetëm këtë javë ju thash. Dhe për parashikime personale në privat, mund të më shkuajnë të klinku që keni në bio. Uroj të keni javë sa më të mbarë dhe sigurisht që ashtu do nisi java për ju me dhurata. Që që nesër prisni dhurata të bukur, ashtu momenti për të testuar, sepse jeni mirë, jeni jetoni në bollëk, çdo gjë duket se po ecën në mirë në jetën tuaj dhe plus asaj, duket se dhuratat nuk kanë të mbaruar, kështu që bëhuni gati nesër të mirëprisni dhuratat të bukura të mëdha në jetën tuaj, janë ato pikërisht dhuratat të cilat ju japin ose sa thoshë sigurojnë edhe më tepër në aspekt ekonomiko-financiar, rrisin më tepër mundësinë e miqënies. Të shohim se çfarë nesër ju gjen, po që janë gjëra të bukura këto që vijnë. Janë dhuratat të cilat sigurojnë të ardhmen tuaj dhe për sa i përket karrierës ditën e Mart, duket se çdo gjë ecën edhe më mirë akoma. Domethënë, ditën e Mart kuptoni se këto dhurata që po ju vijnë ditën e hënë nuk janë rastësore, por janë fal punës që keni bërë, fal emrit që keni krijuar, fal shpresave që keni pas, do me thonë gjithë shka është në përputhje me ato që ka është vlera juaj, do me thonë i meritoni ato gjëra që ju vinë, mund të prisni oferta, propozime, ose mund të nëshkruani kontratë shumë të rëndësishme ditën e martë pune, dhe për ju që jeni pa punë, duket se çdo gjë shkon mirë dhe është brenda pritshmërive tuaja, sidomos përsa i përket karrierës. Të hënën ka të bëjë dhe me ekonomi dhe me financa dhe me karrierë, të martën është më tepër çështje financash dhe nuk përjashtohet dhe mundësia e ngritjes në detyrë. Okej, pra ata që janë pa punë mund të gjejnë një punë, ata që kanë punuar fort ngrihen në detyrë dhe nuk përjashtohet dhe mundësia që ditën e martë thjesht të keni oferta dhe propozime që ju ndihmojnë dhe më tepër me karrierën tuaj. Përsa i përket ditës së mërkurë, bravo, shumë festim, shumë fest ka kjo javë për ju. Ditën e mërkurë, në varësi të arritjeve që do të keni, të lajmeve që do të merrni, të ofertave, propozimeve që do ju bëhen apo arritjeve tuaja, duke se do dilni dhe do i festoni. Pra dita e mërkurë është për të festuar, është data 11 ditën e mërkurë, nëse nuk gabojmë, po 8 nesër, 9, jo, ditën e mërkurë është data 10, të njëjtën është data 11. Sido që tjetë, do me thënë jemi afër datës 11, 11 është data e hënës re, kështu që mesa duket ju vjen bukur kjo javë me fillimet e reja, goxha fillimet e reja që duhen festuar.
Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte, jeni me ata persona që e keni fatin të jeni, do me thonë, në qoftë se jeni larguar nga një person dhe e konsideroni se të jetë fati juaj, atëre universit do bëjtë që mos ju të jeni për sëri bashkë, pra këtë person rikthehet dhe rikthehet për mos të larguar më gjallë në botë. Për ju që jeni vetëm, ka shumë mundësi që të takoni në mënyrë totalisht rastësore personin e jetës tuaj. Ok, do të thënë, si do ishta marrë, nga do ishta rotullojnë, plasin për lidhje fati, lidhje jete, lidhje shpirtrash, ok, që realizojnë ditën e enjte këto gjëra. Ditën e premte tani, dhënë, kjo është një javë shumë e bukur dhe përse i përket ekonomisë financave, dhe përse i përket dhuratave të fatit të jetës në vijat të përgjithshme, dhe përse i përket punës, karrierës, dhe përse i përket marrëdhënieve në çift, ku edhe ditën e enjte, po edhe ditën e premte vjen re bashkime ose ribashkime. Dhe këtë letër dua ta zhvilloj dhe pak më tej, duke thënë se jo thjesht favorizon jetën personale, sentimentale, favorizon edhe çfarë do gjë që ka të bëjë me familjen. Pra për ju që keni qenë kohë larg familjes, duket se arrini të bashkoheni si familje, arrini të ktheheni në rrënjët tuaja. Në qoftë se keni pas të vështirë si familje apo si komunitet, të jeni pjesë e një komuniteti tjetër apo një grupimi tjetër njerëzish, duket se këtë gjë arrini shumë kollaj ditën e premte, kështu që dhe dita e tretë, dita e premte favorizon shumë marrëdhëniet njerëzore në via të përgjithshme. Dita e shtunë tani, ja ku jemi, ende ju duhet të përballoni disa sfida, që çfarë janë, nuk janë gjë tjetër veç se frika juaj më e madhe. Do të thënë, është një javë shumë e bukur, por sa thua se ke parasysh kur kemi atë ndjesinë e sa do zgjasi. Mos e mendoni këtë gjë, nuk keni pse mendoni sa do zgjasi apo nuk ka pse të zëri frika apo pasiguria apo ti mendoni gjëra të limituara, nuk ka limit në ëndra dhe ëndrat kthehen në realitet. Dhe thjesht të jeton realitetin, sepse me sa duket kjo javë është thjesht të jetuarit realitetin që keni krijuar. Dhe po, ditën e shtunë jepet mundësia të përballeni edhe një herë me hijet tuaja, ti largoni njëre mirë ato dhe të mbyllni esapet që keni me çfarë do gjë që është e kaluar, me çfarë do gjë që është e ngjeshur, me çfarë do gjë që nuk ju shërben më, që është frikë, pasiguri, toksicitet, çfarë do gjë që është gjë e tillë, ana juaj e errët, merreni dhe shkatërroni njëherë për gjithmonë edhe mos e lini më të ju prishi punë. Ditën e shtunë. Ditën e diel, nuk e di pse do të ndjeni në faj, nuk e di pse do të keni të ndjesi faj, do të thënë java shumë e bukur, po duket se ju shtrëmbërohet pak aty nga shtuna e diela. Lërini fajet, lërini pasigurit, lërini çfarë do lloj ndjesie negative, sepse ju prish punë, dhe duke qenë se kjo është një javë kaq e bukur manifestimesh të bukura. Është që na ta prishni me këtë lloj ndjenja shpaje apo pasigurie, sikurse po shoh këtu. Faji mund të jetë edhe i tipit që a e meritoi unë gjithë këtë, ju a thash, a sa do zgjasi, mos e prish me duart e mia përsëri. Do të thënë, lërini këto idiocira më janë në pjesën e pasme të trurit tuaj, mos i lini t'ju bën pengesë për sa i përket gjërave që po arrini dhe po realizoni, dhe mos u ndjeni në faj në qoftë se thjesht po jetoni dhe jeni të lumtur. Mos ja bëni këtë gjë vetes tuaj. Edhe një herë po ju them që parashikimet jetore gjeni në YouTube, dhe jo vetëm, dhe parashikimet mujore, vjetore, mujore, edhe aspektet të tjera. Dashuria si ju ecën e merat, financat, por që nëse jeni më tepër të taksur, të atuash, ose më tepër e gjeni vetën të kletrat, atëre i keni parashikimet vjetore me ullje këtë javë, kështu që të serit i gjeni dhe bëni blerje të tuaja. Edhe njerë juroj një javë sa më të mbarë, dhe mos haroni që ose keni nevojë për një lexim të detajuar personal, mund të më shkruani tek linku që keni në bio. Përshëndetje shenjë gafore, mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Bëni like, follow, share, shkoni, vizitoni te kanalin tim në YouTube, Zodiac Oracle, bëni subscribe, aktivizoni zilen, shikoni parashikimet vjetore, mujore, tipare të ndryshme, ekonomi, financa, si do vjet si dashuria këtë vit, i keni të gjitha pak nga pak nga. Mund të gjeni plot gjëra aty. Por në qoftë se më tepër jeni të interesuar për leximë tarosh, letrash, në via të përgjithshme, atëherë brenda kësaj jave i gjeni parashikimet vjetore me ulje këtu në TikTok, përmes serive. Do të thotë përmes serive shkoni, gjeni shenjën tuaj, e blini, e keni me ulje për të gjithë javën. Vetëm për këtë javë, nisë që nesër. Për parashikime pastaj në privat më shkruani tek linku që keni në bio këtë gjë e dini apo jo. Kështu që po, nisi java me zhvillime shumë të bukura që do të thotë me realizime ëndrash. Do të thonë, për çfarë keni punuar apo luftuar deri tani, duket se kjo gjë realizohet nesër. Se çfarë mund të jetë, çfarë do lloj gjëje mund të jetë, që nga
puna e ëndrave tuaja, që nga ekonomia financat, të më të zidhja një problemi ekonomiko-financiar, që nga një personi cili mund të kthet, ose një lidhje cila bet, mardhënje bet realitet, apo shkon në drejtimin e dur, pra që fardoloj lajmi që meni nesër, që fardoloj lajmi, që fardoloj mundësie që ofrohet, që fardoloj zidhje probleme që të keni, duke që është përmbushja një dëshire për ju. Përse i përket ditës së martë, bravo, shumë mirë jeni në marrëdhënie tuaj në çift, dhe ju keni pas probleme, do keni mundësi të rikuperoni, por edhe ju sheni vetëm, duket se do të kaloni çaste shumë të bukura me një individ i cili do ju ngrej pesh. Nuk dit ju them se sa do zgjasi, kjo është tjetër histori më vete, por dit ju them se shijojeni, sepse është ndër ato lidhje të cilat kanë shumë potencial, okay? Dhe shijojnë për aq sa ofrohen. Kështu pra, dita e martë. Për sa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur mbyllni një cikël shumë të rëndësishëm dhe shikoni se sa ndryshe jeni me përfundimin e këtij cikli. Fundja sido që të jetë, të gjitha shenjat nisur nga peshorja, dashi, gaforja, bricjapi, në fund të 21, do të thënë në fund të datës 21 janar, e në vazhdim mbyllni një cikël shumë të rëndësishëm 13 vjeçar të jetës së tyre. Dhe këtu jeni statuash afër për mbushje së këti loj cikli, si statuash, i cili soli me vete shumë tranzicion, shumë ndryshime, shumë vështirësi, por ama për mes tyre vështirësive ndryshuat edhe ju, për shtatit kushteve të reja, larguat çfarë do të gjë nuk ju shërbente më, dhe tani jeni gati për të mirë pritur, si ku se tash gjitha ato për mbushje dëshirash, okay? Dhe njetën personale dhe profesionale dhe ku të doni ju. Për sa i përket por mund jetë dita e mërkurë, ajo ditë ku një pjesë e mirë e juaja dalin nga një marrëdhënie por shumë vjeçare e mbyllin aty, nuk shkon më. Lën vendin e punës sepse kuptojnë që nuk ishin mirë aty ku janë, por që do shkojnë diku tjetër ku do jenë edhe më mirë. Domethënë, flasim për të tilla cikle që mbyllen. Për sa i përket ditës së enjte, shumë të izoluar ose të thosh do ndjeni ndjesinë e izolimit. Ndjeni në izolimit, dëshirën e izolimit, të menduarit mirë të së ardhme, çfarë do bëni prej këtej në vazhdim, shikosh çdo tranzicion dhe ju thashë ju keni kaluar goxha të gjatë. Çdo tranzicion sjell me veten e vet edhe atë ndjesinë po tani. Do të thotë për sa kohë je në valën e gjërave, e di që të duhet të luftosh, të përpiqesh, t'ia dalësh, por kur ja del? Pastaj thua po tani çfarë ka më tej? Dhe me sa duket dita e enjte, këtë lloj ndjesish sjell. Do keni nevojë të qëndroni pak vetëm, të sistemoni pak mendimet tuaja, idet tuaja, çfarë do bëni prej këtej në vazhdim, nëse duhet të merrni vendime të rëndësishme. Është mos e kuptuash me kjo sjellja juaj, por që sado që të jetë mos u nxitoni ditën e enjte. Merreni sa thua një merreni thjesht si kohë pauze për veten tuaj, time out. Bëni një pauzë të vogël, po shikoni, sistemoni idet tuaja, mendimet tuaja dhe më pas vendosni. Pra ditën e enjte kaloni thjesht kështu nëpër mendime, nëpër meditime dhe qartësi me idesh. Përse i përket ditës së premte, ditën e premte kuptoni se sa shumë më në fund duhet ta doj dikush veten e vet për të qenë mirë. Domethënë dita e premte sjell atë që themi dashurinë për veten, dashuria sublime e pastër, ajo që duhet të ketë çdo person për veten e vet, aty ku fillon çdo gjë. Dhe me sa duket e keni kuptuar tashmë këtë gjë dhe po e kuptoni, dhe ky është momenti i krijimit të një ëndre të re, i një jete të re, i qëllimeve të reja që çojnë në krijimin e një realiteti të ri. Kështu që po ditën e premte, po vendosni qëllime të reja, të cilat do ju çojnë në krijime të reja, por sa thuash të gjitha këto burojnë nga të qenit mirë me veten, të dashurit të veten dhe të mirë në vetes tuaj ditën e premte. Ditën e shtun është shumë e rëndësishme çfarë do të gjë që ka lidhje me kontrata, karrierë, angazhime, është tetra e Saturnit, me sa duket duhet të merrni vendime të rëndësishme këtu. Ju lihet një farë afati kohor për të menduar dhe këtë gjë ta bëni gjëre gjatë ditën e shtun, por që sado që të jetë është diçka e cila ju ofron me shumë përgjegjësi, por edhe me shumë arritje dhe me shumë vlerësime më tej. Dhe për sa i përket ditës së diel, ditën e diel thjesht lëshoni me rrymën edhe ju, mos u mundoni me se zbën të bëni ndryshimet e mëdha të jetës tuaj, ato kanë ardhur, po vitet do vazhdojnë të jenë, por sa thuash lëshoni me rjedhën, do me thënë, mos kundështoni fatin se ku po ju qonë, edhe në qëse ju duket si kur është më lartë, ose më shumë mundësive tuaja, nuk është e vërtet, thjesht lëshoni me rrymën, kaq po ju them, lëri një gjërat ju qonë ati ku e kanë, për t'ju çuar dhe mos e kundërshtoni fatin tuaj. Okej, do të thonë çfarë do gjë që t'ju ofrohet, çfarë do gjë t'ju vi, t'ju serviret, lëreni thjesht të ndodhi, jetojeni fundja, jeta prandaj është thjesht për të jetuar, për të
si thuash, shijuar dhe për të eksperimentuar e me radhë. Kështu që thjesht lëshoni me rrymën edhe ka për t'ju dalë me shumë shumë fitore. Fundja është një javë arritjes të mëdha dhe shijojini ato, sepse jo gjithmonë vin apo jo, siç duhet. Dhe edhe një herë t'ju kujtoj që parashikimet dhjetore në këtu në TikTok i gjeni tek serit dhe mund t'i blini gjatë gjithë javës i keni me ulje që nisi që nesër. Për shëndetje shenje Luani, dhe mirë se vini këtu në parashikimet e përjavshme, për shenjën tuaj, jemi në Zodiac Oracle, t'juroj një javë sa më të mbarë, mos haroni like, follow, share, subscribe në kanalin tim në YouTube, ku gjeni parashikimet vjetore, mujore, ndikime planetare, por jo vetëm, se ka dhe të tjera gjyra që mund të gjeni atje. Subscribe, aktivizoni zile dhe pse jo rekomandoni kanalin dhe persona që i njini dhe u adoni të mirën, së ta thuash. Dhe diçka tjetër, brenda kësaj jave ju ofroj parashikimet vjetore me anë të leximit të letrave, këtu, përmes serive në TikTok, të cilat mund t'i përfitoni me ulje gjatë gjithë javës, duke nisur prej nesër, kështu që mundoni të përfitoni. Nëse pastaj dëshironi një lexim të detajuar në privat, atëherë më shkruani tek linku që keni në bio. Ju uroj një javë sa më të mbarë dhe shikojmë se çfarë nesër. Kujdes shumë, sepse këtu sidomos me persona njëherë që mund t'ju duken joshës, mund t'ju duken premtues, mund t'ju duken çfarë do gjë, mund t'ju duken janë një zhgënjim i madh dhe madje një mashtrim i madh. Tundimi ka përqen shumë i madh. Kujdesu që jeni vetëm, që domethënë po prisni ose po kërkoni një person të rinë në jetën tuaj, do të rastisni në mashtrues. Kujdesu që jeni një marrëdhënie ekzistuese, sado që të shkëlqejë diçka tjetër, mos harroni që jo gjithçka që shkëlqen është flori. Dhe kujdes në çfarë do të gjë që ka të bëjë me ekonomi, me financa, me investime, me nuk huazojmë, nuk japim, nuk durojmë gjatë kësaj faze. Dhe përveç kësaj, do ju thosha kujdes me kontrata, nëse do të nënshkruani kontrata të rëndësishme, sidomos kontrata që u ofrojnë persona që duket se janë goxha lart, domethënë duket se janë një mundësi, ofrojnë një mundësi shumë të madhe, aty më tepër bëni kujdes sepse ka shumë mundësi të jetë thjesht mashtrim çdo gjë. Për sa i përket ditës së martë, siguro zot arrit të shkëpusni dhe ju marrdhëniet më në fund me çfarë do llogje toksike në jetën tuaj. Mund të jetë varësia ndaj një substance, varësia ndaj një mendimi, një personi, çfarë do llogje qoftë është toksike, është e sëmurë, ju bën keq, dhe më sa duket arrini ta ishni nga jeta juaj një herë për gjithmonë ditën e martë dhe ditën e mërkur, s'ka rëndësi se sa nostalgjik jeni përse i përket të kaluarës dhe personave që luajtë ndoshta një rol të rëndësishëm në jetën tuaj, por që nuk janë më. Vërtet që nuk ka vetëm momente të këqija negative, ka dhe momente pozitive, por mos harroni arsyen pse nuk jeni bashkë. Pra ka një arsye pse nuk jeni bashkë. Dhe vërtet që i shkëpusni sikur se tash ato marrëdhëniet toksike me persona toksik, por që me sa duket ende do të jeni në ndikimin e së kaluarës ditën e mërkur. Bëni kujdes sepse nuk ka vlen të riktheni në të njëjtat situata. Pastaj dita kjo është tipike letër për ju, domethënë ditën e 8-të, pasi të keni kaluar gjithë proces mendor dhe psikologjik purifikimi, sa thuaç dhe pastrimi, mirë do bëni të shkoni një spa, të shkoni një qendër estetike, të shkoni të bëni diçka për veten tuaj. Pra ditën e 8-të duhet t'ia kushtoni me se s'bën vetes tuaj, mirëqenies tuaj, kujdesit ndaj vetes, sepse me sa duket prej shumë kohësh mund ta kishit lënë veten pas dore ose t'jeni angazhuar shumë me punë dhe keni haruar veten tuaj, kështu që po, dita e 8-të më tepër është e prerë për të kujdesur për veten. Pra kushtojini rëndësi vetes dhe kaloni më shumë kohë me veten tuaj, plus vendosni objektiva të reja vetes tuaj. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte keni ende dyshime se ku po ecni me jetën tuaj, ku jeni, çfarë doni të arrini, ju duket sikur ende nuk favorizoheni ose sado që ju mundoheni, duket sikur diçka ju mban pezull ose të thosh nuk ju lë të shfaqni potencialin tuaj 100%, nëse shikoni një realitet që nuk ju pëlqen. Nëse ky realitet mbar të tilla ndjesi sikur se ju thash, atëherë kjo nuk është tjetër vetëm reflektimi i ideve tuaja, atyre gjërave që keni në kokë dhe nuk ka pengesa të jashtme, janë thjesht pengesa që ju ja krijoni vetë vetes tuaj përmes ndjesive që prodhoni dhe riprodhoni në kokën tuaj. Kështu që asgjë nuk ka që nuk shkon, asgjë nuk është se nuk shkon mirë. Vërtet që mund të keni dyshimet tuaja për persona, situata dhe përsa i përket të ardhmes, po mos harroni që këto dyshime që keni ju kushtëzojnë përsa i përket të ardhmes. Na edhe mirë do bëni të ti hishnit qafe. Përsa i përket ditës së shtunë,
Dita në shtun, jemi, qa, përfundoj, në fakt, sezoni i vjeshtës. Këtu vetëm që se po përgatiteni për vjeshtën e ardhshme dhe nuk më bën çudi nëse do ishte kështu, sido që të jetë. Nëse rrit puna me demin, me vegjëreshën, me britçapin, atëherë i bi ose keni ju ascendent në këto shenja, atëherë i bie që është momenti ky të korni suksesin tuaj, është momenti ky të jeni, si ta thuash, me këmbë në tokë, është momenti ky të merrni vendime të rëndësishme. Pra, favorizojeni nëse doni të merrni vendime të rëndësishme, ose është momenti ku përpjekjet tuaja duket se japin frytet e tyre më në fund. Por që nëse puna ju lid me shenjat të tilla, atëherë mund të prisni shumë sukses dhe shumë sukses më tepër material, se sa sa tu ashtë ndjenjash, okay, dhe me thënë sentimental, më tepër material, pra, ditën e shtunë, të shumë se çfarë do ju sjellin si lajm me këto shenjë, dhe të shumë se si do ju bëj puna me këto, dhe përse i përket ditës së diel, shumë bukur, është ditë fati, është ditë mbështetje nga vetë Venera, dhe me Venusi, se do një quajeni, për, është përëndesha e dashuris dhe financave dhe merat, është ende në shenjën e demit, favorizon financat, favorizon marrëdhëniet të çift, ju sheni vetëm dilni, sepse mund të kaloni, mund të njihni një person i cili vërtet do ju bëj përshtypje të mira dhe do kaloni çaste të këndshme me të. Për ju që jeni në marrëdhëniet tuaja në çift ekzistuese, shumë mirë mund të kaloni pak kohë me partnerin, gjithçka keni harruar ta bëni kohët e fundit. Dhe në vjet të përgjithshme vjetre përmirësim i pushteve ekonomiko-financiare, me sa duket Venusi ka për t'ju ofruar dhe përsa i përket financave. Gjë që ndihmon edhe në rikuperimin në lidhje me to, por edhe në përmirësimin e kushteve e aspektit material, pra, të jetës tuaj. Edhe njëherë të kujtoj se parashikimet vjetore me anë të letrave, me anë të leximit të letrave, i gjeni përmes serive këtu në TikTok, dhe i përfitoni me ulje vetëm për këtë javë nisur nga nesër. Urojë një javë përsëri edhe njëherë sa më të mirë. Përshëndetje shenjave gjyreshës dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Sigurisht që nuk harroni të bëni like, follow, share, sigurisht që na ndiqni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, aty gjeni parashikimet vjetore, mujore dhe aspekte të tjera shumë mirë, domethënë të formuluara, të detajuara për shenjën tuaj. Nuk harroni të bëni subscribe, të aktivizoni zilin dhe të orientoni dhe persona të tjerë në këtë kanal, na ndihmoni të rritemi në këtë mënyrë dhe këtë gjë kuptoni. Dhe vetëm për këtë javë, nisur nga nesër, përfitoni për parashikimet e vitit përmes leximit të letrave tarot, por ju që keni më tepër besim tek parashikimi me anë të letrave, këtu tek serit, domethënë tek serit për këtë javë vetëm nisur nga nesër përfitoni parashikimet e vitit me ulje. Kështu që nxitoni, si të thuash. Dhe vetëm në qoftë se pas të keni bëjë për një parashikim detajuar, mund të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Pra java nis nesër me. Nuk e çfarë frymëzimi do keni nesër dhe nuk e çfarë perceptimesh do keni nesër, po duket sikur nga çfarëdo lloj rreziku ndaj. Çfarëdo lloj rreziku që ju shfaqet nesër, qofshin persona, qofshin situata, qofshin humbje, qofshin çfarëdo lloj gjëra që qofshin, i keni krahët e mbrojtura, shpatullat i keni të mbrojtura nga kush? Nga parardhësit tuaj. Pra, duket sikur fati ju do, keni ata ëngjët mbrojtës tuaj që ju mbrojnë nesër nga çdo lloj rreziku që mund t'ju kanoset, ose nga çfarëdo lloj rreziku në të cilin të tjerët duan t'ju vendosin. Nuk e kështu që dhe nuk do më bënte çudi nëse një pjesë e mire juaja, nisur që sot në dark edhe nesër, ose nesër nga mëngjezi, të shikoj nëndrat e tyre persona që janë larguar nga jeta, ja, që janë të familjes, domethënë, dhe që po ju paralajmërojnë, ose po ju thonë diçka në lidhje me ku duhet të bëni kujdes. Sido që jetë hapa tuaj janë të mbrojtur ditën e hënë, kështu që mos çani kokë, domethënë. Kjo është ideja dhe shumë prej jush mund të kuptoni edhe se mbase jeni çik më tepër perceptiv nga ç'kishit menduar ose mund të zbuloni se keni aftësi ndryshe nga të tjerë, mund të keni aftësi sa thuash parashikuese për sa i përket të ardhmes dhe gjërave që do të ndodhin. Ta keni këtë dëshmëri çik më të theksuar ditën e hënë. Gjë që do ju ndihmoj, do ju ndihmoj goxha në hapat tuaja nesër. Për sa i përket ditës së marr, duhet të kuptoni se mjafton të dini se çfarë kërkon, të jeni të hapur ndaj çfarë do lloj gjëje që kërkoni të keni jetën tuaj dhe kjo gjë ju vjen. Domethënë, është të thotë universi që çfarë do, a je gati? Dhe të thuash po, atëherë do të urdhëro merr. Domethënë,
Dita e martë është një ditë që ju sjell, ju sjell pikërisht ato gjëra që kërkoni, mja thot dini ti kërkoni dhe mja thot dini se çfarë kërkoni, okay? Përse e përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë një pjesë e mirë e juaja do të jeni ende në vuajtje në përse i përket të kaluarës, vendime që i keni marrë gabim, persona që u larguan, fjalë që i tha dhe nuk i ktheni dot më pas, investime që i keni bërë dhe sa thuash nuk po ju sjellin rezultatet e duhura, sido që të jetë është një ditë pendese, dita e mërkurë për çfarëdo lloj gjëje që mbas ndoshta nuk e keni realizuar siç duhet të kaluarën dhe kjo gjë ju bën të vuani pra. Përse i përket ditës së enjte, ditën e enjte prisni goditjet e fatit, është ndërhyrja e fatit. Për çfarë do lloj gjëje, dua të them trosh që ta kuptoni tamam, është siç e shikoni, është fati që ndërhyn atje ku ju nuk arrini dot vet. Pra, për çfarë do lloj gjëje që nuk duhet të ekzistojë më në jetën tuaj. Çfarë do lloj gjëje që është bërë gabim, çfarë do lloj gjëje që ju bën keq, e me radhë me radhë, ajo do të mbaroj këtu. Kur ditën e enjte, ditën e enjte, çfarë do lloj gjëje që nuk të shërben më, nuk ju duhet më, e me radhë me radhë, mbaron aty. Çfarë do lloj gjëje qoftë. A në qoftë se ju pastaj keni vepruar gabim, aq shumë gabim sa duhet të dënoheni, atëherë prisni edhe dënimin. Përse i përket ditës së premte, çfarë do gjë që ndodh ditën e njëjtë vjen për ata që janë sjell siç duhet, do të thonë thjesht sa thuaç duhet të ti nështrohen fatit të tipit një realitet i ri, një ndryshim i madh që do të ndodhi mes së zbon. Ai ndryshim do që ju të mund të rriteni dhe më shumë, të mund të zhvilloheni dhe më shumë, të mund të keni më tepër sukses. Kur do shikoni këtë gjë, do shikoni më tepër aty në muajt e verës, por që sidoqoftë të jetë mbani mend për çfarë do gjë që vjen ditën e enjte, që ju nxjerr totalisht nga realitia juaj, ju nxjerr totalisht nga çfarë jeni nga çka jeni mësuar deri tani, mund të jetë një shprëngulje, mund të jetë një lëvizje pune, mund të jetë një ndarje në çift, mund të jetë çfarë do gjë qoftë, ju çon në realizime më të mira, më të mëdha, më të suksesshme aty nga muajt e verës. Kjo përse i përket ditës së premte, 1 2 3 4 5, po. Përse i përket ditës së shtun tani, ja pra, çfarë do gjë që ka strukturë, çfarë do gjë që po e ndërtoni me një strukturë solide të fortë, do të ketë rezultate shumë të mira në plan afatgjat. Por që me sa duket, për çfarë për ju, e kam më tepër për ju që e keni nisur diçka të re në jetën tuaj, për ju që po luftoni për ta çuar më tej, për ju që nuk po dorëzoheni, gjithmonë nëse keni nisur diçka të re, atëre kuptoni se ajo gjë që keni nisur i ka strukturat, i ka baza e nevojshme për të pasur sukses dhe sukses do të ketë se kur u aftash, më tepër favorizojeni aty në muajt e verës pra. Përse i përket tani ditës së diel, më në fund jeni unison me kërkesat tuaja, me dëshirat tuaja, me fatin tuaj, pra po ecni mirë dhe kjo gjë duket, do duket në çdo aspekt jetës tuaj, në financa, në gjendjen shpirtërore, në marrëdhëniet në çift, pra duket se do rikuperoni aq shumë saqë më në fund do arrin të keni atë të bëni atë kalimin në atë fazën tjetër. Pra shkoni më lart. Okej, kjo është edhe çështja, kështu që bëni gati për zhvillime të rëndësishme në jetën tuaj që ju çojnë më tej. Pra ju zhvillojnë shumë më shumë nga çmë të kishit pritur madje të zhvilloheshit. Pra bëni diferencën. Bëni gati të bëni diferencën në jetën tuaj. Atë çka s'keni arritur ta bëni deri më sot, duket se do arrit ta bëni pak kohë më tej. Okej, dhe këtu të gjitha shenjat e, do të thonë të gjitha dietiçat e vigjëreshës tem se janë të ndikuar, secila në ato fushat e veta, do të thotë ku secila ka nisur një diçka të re, qoftë një profesion, qoftë një tërë diku jashtë shtetit, qoftë një marrëdhënie re në çift, çfarë do të thotë qoftë pra, duke se do sjell sukseset e veta, sepse është ndërtuar ose është mbitur në baza të forta. Kështu dhe jeti kujtoj që parashikimet dietore me atë lexim të letrave i gjeni përmes serive këtu në TikTok, i keni me ulje çmimi deri në fund të javës, duke nisur që nesër, kështu që përfitoni. Përshëndetje shenje peshores dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Nuk harroni të bëni like, follow, share, nuk harroni të na ndiqni në kanalin tim në YouTube, bëni subscribe, aktivizoni zilen, dëgjoni parashikimet vjetore, mujore, Marsin, çdo, do të thonë, dëgjoni çfarë lloj gjë që mund të dëgjoni për shenjën tuaj me parfjalë sepse aty keni të gjitha çka ju duhen. Dhe mos harroni që pse jo edhe të rekomandoni kanalin tonë tek personat që mendoni se do të donin të ishin pjesë e kanalit. Gjithashtu t'ju them se vetëm për këtë javë
duke nisur që nesër gjeni parashikimet vjetore me anë të leximit të letrave tarot për ju që jeni të dhënë shumë pas letrave tarot. Pas letrave në vija të përgjithshme, sepse antarët janë të ndërthurura. I gjeni pra në ulje për këtë javë, duke nisur nga nesër, për shtu që mundoni të përfitoni, përmes serive gjithmonë. Atëre, java, nesër jeni e ndjeni nevojshmëri të madhe, të qëndroni çik larg të tjerëve dhe larg çdo situate e cila nuk ju bën të ndjeni mirë. Domethënë se nuk jeni shumë social, nuk jeni dëshirë të merreni shumë me shumë persona, kërkoni të jeni çik të tërhequr apo distancuar nga të tjerët. Këto lloj tendencash ka dita e nesërme. Keni nevojë çik për kohë të lirë vetëm me veten tuaj larg personave apo situatave që ju stresojnë. Për sa i përket ditës së martë, nuk e di pse ndjeni në humbje, ju që jeni në një dilemë, në një marrëdhënie në çift, të kthehem, të mos kthehem, keni frikë refuzimin. Ju që doni të shkoni, domethënë të ndërmeni ju hapin e parë, përsëri keni frikë refuzimit, që thonë po flasim për një ndarje. Nëse mendoni se meritoni më tepër nga puna juaj dhe keni një ide dhe kërkoni sa thua ta bisedoni apo ta trajtoni këtë si çështje me një prorin tuaj apo një person që ndron më lart se ju, përsëri keni frikë se mos ju refuzojnë ose nuk ju japin mundësinë që ju kërkoni. Domethënë dita e martë ju gjen më tepër të coptuar, të friksuar dhe, si ta thuash, me shumë frikë përsa i përket shprejes, mendimeve dhe ideve që keni në vija të përgjithshme. Kështu që më mirë do të ishte mos bëni asnjë lëvizje, do thosha unë, përsa ko jeni kështu. Përsa i përket, na i këndi ta e mërkurë, përsa i përket ditës së mërkurë, mundoni të jeni më të qartë me veten tuaj dhe është ai momenti ku e keni atë qartësi mendore që ju duhet, e keni atë vigjilencën që ju duhet, kështu që lërën ditën e martë më njanë, nuk do jeni në momentet tuaja më të mira, por shfrytëzoni në maksimum ditën e mërkurë për të marrë vendime të rëndësishme, pasi gjykimin do e keni shumë herë më të qartë, mendimet janë më të qarta, çështja e vërteta, kërkesa tuaja janë më të qarta, dhe dini shumë mirë se çfarë meritoni, do me thënë, është shumë herë më favorshme dita e mërkurë për të marrë vendime të rëndësishme ose për të bërë biseda të rëndësishme në lidhje me kërkesat tuaja. Përsa i përket ditës së enjte, është pikërisht ajo që vlen edhe astrologjikisht për ju, jeni ju nodus jugori hënës këtë vit, do me thënë noduset e hënës për, edhe për këtë vit të paktën që ndrojnë midis jush edhe dashi, që do thotë ju jeni nodus jugor, do me thënë gjithë shka që duhet të ndryshoj dhe dashi është e shka duhet të arjet, kështu që edhe ju ditën e enjte duhet të bërin ndryshimet të mëdha në jetën tuaj, do të dilni nga zona juaj e komfortit, atje ku mbyteni, do me thënë është një reati mbytëse, por vetëm se ju krijon reati, do me thënë të azot se jeni një marrëdhënie super toksike, dini që është toksike, është nuk ju çon gjëkundi, por jeni mësuar me këtë situatë. Flasim për ambientin tuaj të punës, jeni në një ambient pune që dini shumë që nuk ju zhvillon, nuk ju sjell diçka ndryshe ose nuk ju jep mundësi zhvillimi apo edhe vlerësimi moral, por edhe monetar, por sado që u mësuat, domethënë kjo është ideja thjesht të dilni nga bota juaj e komfortit, zjerë në zonë e komfortit, duhet ta shtyni qik veten për më tej, dhe kjo që do ndodhi, doni apo zdoni ju, ditën e njëte. Përse i përket ditës së premte, çfarë do lloj gjëje që po ndërtoni tani, do shikoni të realizuar në jetën tuaj, diku aty nga pranvera, do me thënë pranvera është një lëzimi, së të thua që vjen në jetën tuaj, aty fundi pranverës do të shonë më tepër, si do që të jetë, çfarë do lloj gjë që po mbillni apo keni mbjell para pak kohësh, duket se do filloj të lulëzoj në pranverë dhe do shikoni realizimet e mëdha të asaj çka keni mbjell aty nga vera edhe ju, po që do që tjetë, prisni realizimet asaj gjë që po nis tani aty nga pranvera, aty favorizoni dhe për njohje të reja, aty favorizoni dhe për lidhje të reja, aty shumë prej jush do të vendosin datën e fejesës apo të martesës, e kështu me radhë do me thënë, po që nis tani dhe përfundon atere, po ju them, 1, 2, 3, 4, 5, dhe këtë gjë shikoni shumë të qartë ditën e premte. Pra, ditën e premte mund të mbillni diçka, si për shembull, do fejohemi ne pa i defejohemi. Kur do fejohemi, ajde aty nga diku nga pranvera. Po nis këtë bashkëpunim të ri. Po e nisim, okay, po e nisim. Kur presim të kemi rezultatet e para, e kuptoni pra se si shkon, no? Këtë gjë dua të them. Për sa i përket ditës së shtunë, qëndroni afër çdo person që ka nevojë për ju dhe lejoni të personat e tjerë të qëndrojnë afër nëse kanë nevojë për ta. Pra është një ditë dëmshurie, është një ditë dashurie, është një ditë për kujdesjeje ndaj të tjerëve dhe ndaj vetes tuaj, ndaj edhe
kaloj një kështu këtë ditë, fami dashuri dhe meni dashuri nga të tjerët, përse e përket ditës së dje, nuk e se çfarë do ndriçoj në trurin tuaj, çfarë ide do keni, por ka për të qenë fenomenale. Dhe është ajo lloj, është ai lloj ndryshim truri i cili ju ndihmon të bëni ndryshime totalisht të mëdha në jetën tuaj, ta shikoni realitetin ndryshe nga çfarë keni parë deri tani. Pra është letra e zgjimit. Dhe është tre që ndihmon të bëni diferencën në jetën tuaj me persona që keni në jetën tuaj. Nuk e di se çfarë do ju shkrepet në tru morë njerëz, por ka për të qenë me të vërtet spektakolare. Okej, okay? Kështu që mbajini mend. Dhe njëherë ju kujtoj se parashikimet dhjetore me anë të leximit të letrave i gjeni përmes serive dhe kësaj jave i keni me ulje. Kështu që përfitoni, nisin uljet që nesër, prej nesër. Dhe për parashikime të detajuara në privat, më shkruani te linku që keni në bio. Javë sa më të mbar. Përshëndetje, përshëndetje shenja krepi dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Bëni like, follow, share, na ndiqni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, bëni subscribe, aktivizoni zilen, na rekomandoni tek miq familjarët tuaj, dëgjoni parashikimet dhjetore aty të muajit, plus dhe plot parashikime të tjera për shenjën tuaj. Dhe t'ju them gjithashtu se nëse jeni shumë të dhënë ose të tërhequr kundrejt leximit të letrave, atëherë parashikimin vjetor e gjeni përmes serive me ulje vetëm për këtë javë, duke nisur nga nesër. Okej? Okay? Kështu që nga nesër parashikimet vjetore për gjithë javën i gjeni me ulje tek serit për shenjën tuaj. T'ju them gjithashtu se t'ju kujtoj, ju t'ju them, sepse tashmë e dini që nëse keni dëshirë të rezervoni takimin tuaj në privat, atëherë më shkruani tek linku që keni në bio dhe fillojmë me javën për ju, që do të thotë nesër, çfarë do të gjej që duhet ta bëni, bëjeni nesër. Do të thotë që nesër është një ditë tep, nuk e di, domethënë tepër angazhuese me sa po shikoj. Çfarë do të gjej, domethënë që ka të bëjë me iniciativë, çfarë do të gjej që ka të bëjë me punë, çfarë do të gjej që ka të bëjë me një fillim të ri, çfarë do të gjej që ka të bëjë me tërheqje. Domethënë nesër është një ditë shumë aktive për ju në çdo fushë të jetës tuaj, ndaj edhe me sa duke do jetoni atë maksimalisht. Kujdes vetëm shëndetin, do thosha se me kaq shumë intensitet sa shikoj dhe kaq shumë lëvizje, në fund të ditës mund të ndjeni të raskapitur. Kështu që vetëm këtë gjë bëni kujdes. Pjesa tjetër ju favorizon jashtë master shumë. Përsa i përket ditës së martë, ditën e martë kushtojani familjes, çështjeve familjare, fëmijëve tuaj, me sa duket të tilla prirje do të keni ditën e martë për të kaluar kohë me familjen tuaj, me fëmijët tuaj, me bashortin tuaj, bashorten tuaj e kështu me radhë, ose mund të jetë edhe dita ku shumë prej jush dhe nuk më bën çudi sepse vërtet që brenda këtij viti shumë akrep, shumë të shenjës akrepi do të vendosin të krijojnë familjen e tyre dhe me sa duket shumë prej jush e ndani mendjen që të martën që ka ardhur momenti të krijoni familjen tuaj. Me sa duket ju që nuk e keni, do mendoni shumë gjëre gjatë këtë gjë dhe edhe mund ta komunikoni, të thoni që shikoj se është puna, unë mendoj ta çojmë çik më tutje këtë pjesë, por ju që e keni këtë person në jetën tuaj. Dhe mund ta jeni hapin e radhës. Por ju që nuk e keni, do mendoni gjëre gjatë se duhet ta gjeni këtë person dhe se ka ardhur momenti të krijoni familjen tuaj. Pra të tilla mendimi do të keni kokën tuaj ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, shumë prej jush do i heqin maska, do kërkojnë nga të tjerë të bëjnë po të njëjtën gjë, do i thoni gjërat për ato çka realisht janë dhe juve fjalën e keni shumë të hidhur morë njerëz. Sido që të jetë, sido që të jetë, bien maskat. Bien maskat nga ju të parët një herë dhe pastaj si pasojë edhe nga të tjerët, që do të thotë shumë të drejtë për drejtë do të jeni me të tjerët. Do i thoni gjërat ashtu sikurse janë dhe do prisni ose do kërkoni të keni të njëjtën pritshmëri prej të tjerëve, që ti thoni gjërat ashtu sikurse janë dhe jo ashtu sikurse duhet të jenë, okay? Domethënë jo ashtu sikurse neglizhohet ndonjëherë për të qenë. Kështu që po, keni ndryshime mendimi në vija të përgjithshme për gjërat që keni parë deri tani, shumë prej jush mund të kuptoni se ka plot persona që janë me dy fytyra ose kanë qenë me dy fytyra kundrejt jush deri më tani, nuk ju kanë thënë të vërtetat, nuk kanë qenë të vërtetë në ato që ju kanë thënë, asa sjelljen e tyre nuk kanë qenë të vërtetë, mund të zbuloni shumë në lidhje me këta persona, tronditen bindjet tuaja, e kështu me radhë, kjo mund të ndodhi kudo, edhe në marrëdhënie në çift, edhe në marrëdhënie shoqërore, por edhe në marrëdhënie pune. Kështu që një farë zgjënjimi do e merrni, por që sido që jetë të paktën do jeni të qartë për ato çka mendoni për të tjerët apo për ato çka të tjerët janë në lidhje me ju. Ditën e mërkurë këto. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte vetëm që ju limiton është frika juaj dhe këtë që do e kuptoni, do të keni shumë të qartë ditën e enjte. Pra nuk ka pengesa reale në rrugën tuaj, nuk ka asgjë që t'ju bllokojë, e vetëm ajo që ju bllokon dhe sulmon ecin përpara ose ju sfumon realizimin por edhe suksesin.
është frika juaj, frika juaj për të provuar diçka të re, frika juaj për të bërë diferencën në jetën tuaj. Kjo është ajo e vetmja gjë që ju pengon, pra dhe nuk keni realizimet që ju kërkoni të keni. Ditën e njëjtë ama do kuptoni këtë gjë. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte Plutoni, sigurisht Plutoni është planeti i transformimit, është banesa juaj e tetë, është mbikëqyrësi juaj modern bashkë me Marsin që është tradicionali si planet mbi ju, sido që të jetë jeni në ndikimin e Plutonit të transformimeve që ai sjell ende në jetën tuaj. Dhe kur ky të kaloj pas datës 20 në shenjën e ujorit, atë transformimi është edhe më i madh akoma. Kështu që një pjesë e kaluar, por një pjesë tjetër akoma mbetet për të ardhur dhe ka përqenë edhe më i rëndësishëm akoma, duke qenë se ju prit në banesën tuaj të katërt, që ka të bëjë dhe me ka të bëjë deri me traumat fëminore e me radhë e me radhë me të kaluarën, me banesën, me familjen, me vendlindjen e me radhë e me radhë të tilla gjëra ka, sido që të jetë domethënë e intja sjell një transformim tek ju mendor, por edhe psikologjik, por edhe fizik, kështu që do shikojmë se çfarë do mbetet si produkt i asaj i këtij transformimi pra. Ose kuptoni që ende jeni në fazë të tillë. Dhe kur jemi në fazë transformimi, nuk mund të presim për gjëra konkrete, derisa të mbaroj kjo fazë. Atëherë duket procesi final. Kjo për sa i përket ditës së premte tam. Për sa i përket ditës së shtunë tani, ditën e shtunë nisni diçka të re, keni mendim të paktën për të nisur diçka të re, jeni gati të ndërmerrni një iniciativë të re, që me sa duket do ju dalë mirë sepse keni ndikimin e Jupiterit nga shenja e Demit, i cili me sa duket ju ndihmon në këtë fillim të ri, sidomos në qoftë se keni edhe ashendent në shenjën e Demit. Pra, kështu që po, mund ta nisni diçka të re, jeni më sa të favorizuar ditën e shtunë ose të paktën kështu do të këto mendime do të keni, përse i përket ditës së diel, kujtoni se kush jeni. Pra ktheni edhe një herë origjinën tuaj, në thelbin tuaj, kujtoni edhe një herë se kush jeni, se sa të fortë jeni, se këtu ku keni arritur vetëm me forcat tuaja dhe s'ju ka ndihmuar njerëj, pra është momenti i zgjimit. Është momenti ku kujtoheni se sa të aftë jeni, sa të fortë jeni, sa të pamposhtur jeni dhe se mund t'ia dini çfarë do lloj vështirësie. Pra ajo frika që ju fola dhe ju thashë është vetëm pengesë juaj, me sa duket zhduket deri ditën e diel dhe ju jeni të aftë për të nisur vërtet diçka të re që do të jetë vërtet spektakolare dhe mahnitëse. Dhe për ju, po dhe për të tjerë që do të jenë dëshmimtar të këtij fillimi të ri në jetën tuaj. Edhe një herë ju kujtoj se parashikimet dhjetore do i gjeni me ulje për këtë javë, nisur nga nesër, ndaj mundoni të përfitoni, i gjeni tek serit, ndaj edhe mos hezitoni, ju lutem. Kështu pra. Përshëndetje shenjë shigjetari dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Nuk ka rënë të bëni like, follow, share, na ndiqni në kanalin tonë në YouTube Zodiac Oracle, aktivizoni zilen, bëni subscribe. Na rekomandoni te miqtë e familjarët tuaj, gjeni aty parashikime dietore, mujore dhe jo vetëm dhe plot gjëra të tjera. Dhe po nga nesër e përgjithë javën gjeni me ulje dhe parashikime dietore përmes serive këtu në TikTok, ndaj edhe mos hezitoni të bëni blerjet tuaja, i keni me ulje çmimi, ulje goxhara, ulje madje. Kështu që përfitoni pse jo, e keni mundësin të bëni blerjet tuaja për meserive për këtë javë në parashikimet e letrave dhjetore për shenjën tuaj. Nesër dita nis me as pak dëshirë për të qenë prezente në jetën e askujt, apo për të parë fytyrën e askujt. Keni një dëshirë shumë të madhe për të qenë larg çdo gjëje dhe gjithçkaje, shumë të ftohtë do të jeni, shumë të largët. Nuk do të keni dëshirë të ngatërroheni apo të përfshiheni me askënd. Domethënë duket sikur nis dita çik e ftohtë për ju. Dhe ashtu ka përqendë dhe moti, jo, kjo është më e bukur. Do siç ka përqendë moti, ashtu keni përqendë dhe ju akull nesër. Nuk është diçka e keqe, por mund t'ju prishi punë në gjëra të rëndësishme, për shkak nëse keni një bisedë të rëndësishme për të bërë, nëse duhet të jeni prezente në një ambient pune ose keni një takim pune ose keni një prezantim për të bërë ose çfarë do të gjej pra që ka përbas komunikimit dhe kontaktit me të tjerët, duke qenë se do keni këtë lloj ndjesish ose të thuash këtë lloj mosdashje për të qenë shumë afër të tjerëve, kjo gjë mund t'ju prishë punë. Ndaj dhe bëni kujdes, okay? Po që vjet re kjo lloj tendence tek ju nesër. Për sa i përket ditës së martë, me sa duket shumë shpejt e gjeni veten, e meni veten dhe filloni edhe juni bëni pjesë realitetit tuaj edhe ju, pra vazhdoni rrjedhshmërisht jetën tuaj aty ku e lat. Kështu që dita e martë është një ditë stabiliteti, është një ditë harmonizuese, është një ditë që thjesht shkoni me rrymën dhe ju del atje ku duhet të dali. Do të thonë çdo gjë do vi siç e doni ju, pa u lodhur juve fare. Okej, okay? Dhe çka ka si rezultat? Harmonizimin, rezultatet e bukura, stabilitetin. Pra çdo gjë arrihet të ketë stabilitet.
a ditën e martë, dita e mërkurës dhe me bukur akoma, ditën e mërkurë dhe më shumë e keni marë veten, dhe më, të, dhe më mirë ndjeni me veten tuaj, dhe psikologjikisht, dhe fizikisht, edhe ekonomiko-financiarisht, ndjeni shumë herë më të fuqizuar e keni marë veten pra 100% dhe jeni gati të poshtë një botën, shtu, ta pushtoni e ta poshtë një bashkë, ta poshtë e ta pushtoni. Përse i përket ditës së enjte, çfarë do të gjë që ju vjen si frymëzim ose anashkaloni, merrni letër edhe laps dhe shënojeni gjitha ide që do keni. Pse një frymëzim i juaj ditën e enjte do ju çojë drejt një suksesi shumë shumë të madh pak më vonë, aty nga pranvera. Por që sado që të jetë shumë prezente energjia femërore në jetën tuaj ditën e enjte, energjia femërore nuk është tjetër veç energjia e krijimit, e ides pra. Prandaj po ju them, çdo ide që do keni mos e anashkaloni përmes një ideje, mund të jetë edhe i mundur realizimi një plani, një objektive ose një i realitetit të shumë pritur pak më vonë. Kështu që kushtojeni mirë rëndësi asaj çka do ju lidhë si ide, dhe ju thash merrni laps dhe letër dhe filloni dhe shënoni idetë tuaja sepse vërtet do të keni rezultat të bukur për sa i përket të ardhmes. Kjo është dita e enjte. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte jeni juve vetë ata të cilët nuk kanë të ndalur, pra shumë aktiv, shumë edhe impulsiv ama, më thënë, përjashto impulsivitetin dhe nxitimin, them se dita e premte ju ndihmon shumë për çfarë do të gjë që kërkon shkatësi. Ok, shkatësi mendimi, shkatësi fjale, shkatësi në vija të përgjithshme. Pra, nëse përdorni anën pozitive të Marsit, sepse letër Marsi është letër zjari, ose ju jeni vetë në ndikimin e zjari, do me thënë, se do ishtë tjetë letër, jeni shenjë zjari, atër e favorizojnë, mja thotë mos keni për bazë impulsivitetin dhe nëzitimi, shdo që ka për të shkuar mirë, dhe ju ndihmon kjo ditë të kapni mundësi shumë të më dha, një kontrat, një mundësi, një ofertë, një propozim që do ju bëtë, një çfarë do dhe gjë që oftë, faktisht do të keni guximi për ta realizuar diçka duke të lidhen dhe me sukses. E njëta gjë vlen edhe nëse keni ascendent në shenja si Luani, Dashi, po dhe vetë Shigjetari, jeni Shigjetar me Shigjetar, ose keni persona të tillë në jetën tuaj që mesa duket bashkëkarisht do të ecë drejt realizimeve të këtij lloji, siç edhe ju thash. Për sa i përket ditës së shtunë, çfarë do të gjë që nuk ju pëlqen tek vetja juaj apo tek të tjerët apo realiteti që shikoni, nuk është gjithë vetë projektim i ndjesive të brendshme, kështu që kuptoni se nëse ka diçka që ju pëlqen në realitetin tuaj, është ajo çka jeni së brendshmi. Pra, po shikoni të reflektuar si jashtëmi atë botë që keni së brendshmi. Kështu që çfarë kuptoni se duhet të ndryshoni tendenca, duhet të ndryshoni mendime, e keni vetë armën tuaj në duart tuaja dhe nëse ka diçka që ju pëlqen atë realitet që shikoni, atëre vetë keni dhe në dorë ta ndryshoni. Dhe përse i përket ditës së diel, ende ndoshta disa prish po presin një riktim pas një ndarje, por ky riktim nuk është i mundur. Përkundrazi duhet i bindeni faktit se ndarja është përfundimtare dhe nuk mund të vi më, nuk realizohet më kjo gjë. Aty ndajeni mendjen, domethënë. Edhe jetë kujtoj se parashikimet dietore me anë të leximit të letrave i gjeni tek serit dhe i keni me ulje për këtë javë, duke fillon kjo ulje që nesër, kështu që mundoni të përfitoni në blerjet tuaja. Përshëndetje, përshëndetje shenje Brit Ciapi dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Nuk harroni të bëni like, follow, share, sigurisht. Nuk harroni të bëni like, follow, share, na ndiqni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, bëni subscribe, aktivizoni zilen. Shumë mirë mund t'ua rekomandoni këtë kanal dhe miqve dhe familjarëve tuaj. Gjeni aty parashikimet dhjetore, mujore, momente të caktuara planetare të rëndësishme si edhe favorizime të këtij viti. Shikoni nëse gjeni veten, domethënë, nëse jeni në shenjat e favorizuara dhe ku, në çfarë aspekti, në çfarë sfere të jetës tuaj, por nëse jeni më shumë të dhënë tek leximi i letrave, atëherë gjeni parashikimet dhjetore me ulje për këtë javë duke nisur që nesër tek serit. Pra përmes serive bëni blerjet tuaja të shenjës tuaj që e gjeni me ulje për këtë javë duke nisur prej nesër. Për parashikimet e detajuara në privat më shkruani tek linku që keni në bio. Atëherë nesër java aktivizoni, do të thënë nesër nuk keni të ndalur. Mjafton të keni shumë të qartë se çfarë doni të arrini, të keni qartë objektivat tuaja dhe qëllimet tuaja, besomuni arrini rezultatet më të larta të mundshme. Pra nesër dita ofron mundësi realizimi shumë të mëdha në çfarëdo gjë të rëndësishme që keni vendosur të bëni nesër. Okej. Okay?
shumë e rëndësishme kjo gjë. Përse? Për këtë ditën e martë, ditën e martë jeni të mbrojtur edhe ju se shumë shenja të tjera në hapat që hidhni. Do të thonë, përsëri jemi në të njëjtën linjë gjërash të rëndësishme që duhet të bëni ose vendime që duhet të ndërmerrni ose plane që duhet të çoni deri në far zbatimi, sido që të jetë në këto procese, do të thonë, të rëndësishme, jeni të mbrojtur. Jeni të mbrojtur dhe sa thua është të kesh një ëngjël mbrojtës aty mbi kokën tënde që gjithmonë të orienton të mos bësh gabimin, të mbron nga gabimi e gjëra të tilla me radhë, do të thonë, përsa i përket të Martës. Përsa i përket të Mërkurës, është ditë mesazhesh, komunikimi, Marsi është në shenjën tuaj, në tuaj është i mua Mars është ai, po pak më vonë do vide Merkuri, sido që të jetë nesër, kështu dita e Merkur favorizon shumë në mesazhe, komunikim, kontrata, udhëtime, pra çfarë do të thotë që ka lidhje me Merkurin, që është tregtia, është turizmi, është janë kontratat, është komunikimi, transporti, domethënë të tilla gjëra favorizojnë jashtë masë shumë. Pra nëse keni lënë një udhëtim të gjatë për ta bërë, bëheni ditën e Merkur, nëse keni një kontratë të rëndësishme për ta firmosur, firmoseni ditën e Mërkur, në qoftë se keni një bisedë të rëndësishme pune për ta bërë bën ditën e Mërkur, e kështu me radhë. Pra, gjëra të tilla vendosni ditën e Mërkur. Dhe për sa i përket ditës së enjte, doni apo zonin ndryshim një pjesë e jetës tuaj, duhet shumë kurajo për të bërë këto lloj ndryshimesh dhe për të vazhduar përpara, por që kurajo ja nuk do ju mungoj, ndaj edhe bëni gati për të ndryshim që ka nisur në jetën tuaj. Fundja, më kthim pas nuk ka. Ne këtë që do shikoni ditën e enjte, pra me sa duket ditën e enjte, merrni vendime të rëndësishme dhe këto lloj vendimesh nuk kthehen më pas, përkundrazi duhet i zbatoni, duhet i çoni deri në fund, sikurse po them. Ditën e enjte këto, ditën e premte mundoni, ja ku e kemi, domethënë energjinë maskullore, energjinë e Marsit në shenjën tuaj, nuk ka më ekzaltim se kaq për Marsin, se ç'shenja juaj, kështu që favorizojnë çfarëdo lloj aktiviteti të mundshëm. Investim, biznesi, iniciativ për të kërkuar punën ideale, person ideal, më tepër kjo në fakt favorizon ide, plane, qëllime, realizime të tilla, iniciativa, kështu që nëse duhet guximi dhe iniciativa për të hedhur një hap të rëndësishëm për realizimin e një objektivi, plani apo qëllimi që keni, mundoni ta bëni këtë gjë ditën e premte, sepse atëherë favorizojeni edhe më shumë, por ama shmangni impulsivitetin dhe nxitimin, sepse do mund të dilte ndryshe pastaj, për keq jo për mirë. Përse i përket ditës së shtun, ditën e shtun, nuk e di, do të ndiheni çik pishman për gjërat që keni realizuar apo keni bërë deri më tani, ndoshta ndryshe mendoni se do të kishit bërë disa gjëra, ndryshe do të kishit marrë disa vendime, ndryshe do të kishit vepruar, folur, e me radhë, dhe këtë gjë e shikoni, do me thënë, ditën e shtunë, sepse në varësit të vendimeve që keni marrë, duket sikur jeni paksa të limituar në realizimin e gjërave që kënë të realizoni prej këtej në vazhdim, do me thënë, basë ndoshta do të kishit bërë gjëra ndryshe dhe këtë gjë do e ndjeni më tepër si pendes ditën e shtunë. Ditën e diel pastaj, ditën e diel, do i thoni, varja, fundja ky është realiteti, shumë mirë jam dhe kështu si jam, pra ditën e diel do gjeni kohë, me se s'bën do gjeni kohë, për qënë falenderues ndaj të gjitha gjërave që keni arritur deri më tani, falenderues ndaj momentit të tanishëm, gjërave që keni arritur deri më sot, dhe po nuk do haroni që të shpreh ndaj farë vlerësimi pozitiv kundrejt atyre që keni dhe falënderime universit për ato çka ju ka ofruar. Pra shijoni momentin. Dita e diellit është thjesht për të shijuar momentin dhe për të falëndëruar, falëndërues ndaj gjërave që keni që nuk janë pak, me sa duket. Goxha keni arritur, pavarësisht se e mira fundu ka. Po që kështu, edhe një të kujtoj se parashikimet vjetore me anë të leximit të letrave do i gjeni përmes serive këtu në TikTok me ulje për këtë javë, duke nisur që nesër, kështu që mundoni të përfitoni pra. Përshëndetje shenjë ujori dhe mirë se vini para shikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Nuk harroni të bëni like, follow, share, këto gjëra i dini tashmë. Na vizitoni në kanalin tonë YouTube, bëni subscribe, aktivizoni zilen, na rekomandoni edhe persona të tjerë, dëgjoni aty para shikimet vjetore, mujore dhe shumë gjëra të tjera që mund të gjeni për shenjën tuaj, si favorizoheni, ku favorizoheni brenda këtij viti. Por në qoftë se më tepër jeni të dhënë pas leximit të letrave, atëherë shumë mirë, ju ofrojmë mundësinë përmes uljeve që bëjmë për këtë javë, duke nisur nga nesër, të përfitoni parashikimin e vitit nga serit këtu në TikTok. Kështu pra,
A, për parashikime në privat, sigurisht më kontaktoni te kliniku Qytetit në Bio për të rezervuar takimin tuaj aty. Atëherë, nesër dita, kujdes nga krenaria e kokë, do të thënë. Këtu o ju lidh puna me persona që janë shumë ke ulin undën dhe larg tyre, ose shumë do të jeni ju të tillë, do të thënë, vihet re një farë prepotence nesër në lidhje me ju, do të thënë prepotente, arrogant, egoist, egocentrik. Dhe kjo do ju prishë shumë punë, sidomos në qoftë se, sidomos në ambientin e punës, po dhe në një lidhje ose marrëdhënie që ka nisur tani ose është në probleme e sipër. Do të thënë këtu, edhe sikur ta zëvje i larguar nga një person, nuk theheni me të sepse jeni tepër egoist për ta ulur undën tuaj, por edhe nëse keni probleme në një ambient pune, përsëri jeni shumë undë lartë sa për ta rrëzuar undën e për të kërkuar ndoshta ato çka ju takojnë ose për të këtë gjion, për të tërhequr çik edhe ju nga kërkesat tuaja, do të thënë kjo që do ju prishë punën, sepse që bëni kujdes, jo kaq shumë arrogant dhe egocentrik nesër, sepse gjërat nuk ju ecin ashtu sikur se duhet pastaj. Përsa i përket ditës së martë, bëni kujdes sepse ka persona që mesa duket ju kanë vënë shënjestër dhe ju vëzhgojnë. Ju vëzhgojnë në çdo hap që hidhni, në çdo fjalë që thoni, në çdo iniciativë që ndërmerrni e me radhë me radhë. Nëse ka gjëra të rëndësishme që nuk doni që të merren vesh, atëherë mbroni interesat tuaja sepse po a them, jeni në vëzhgim, në inspektim, sa themi. Në spionazh, okay? Jo ju kundrejt të tjerëve, të tjerët kundrejt jush. Dhe kjo gjë vjen 3 ditën e martë, ndaj edhe nëse keni gjëra të rëndësishme që interesat të rëndësishme do të mbroni nga vëzhgimi të tjerëve, atëherë bëni kujdes ditën e martë. Por sa i përket ditës së mërkurë, këtu gjeni gjysmën tjetër tuaj në qeni vetëm, kështu që kjo letër ose kjo ditë favorizon shumë ata që janë vetëm, në jetën e tyre po kërkojnë gjysmën tjetër, mesa duket e gjeni këtë gjë ditën e ditën e mërkurë pra. Për sa i përket ditës së për sa i përket ditës së enjte, bëni kujdes sepse jeni shumë konfuz dhe nuk i shikoni gjërat për ato çka janë dhe Neptuni mesa duket u aerëson gjykimin. Tu do thosha bëni kujdes dhe për sa i përket financave dhe për sa i përket jetës sentimentale. Do të thotë këto janë dy fusha me cilat do të bëni shumë kujdes. Pra ditën e enjte nuk investojmë në vjet të përgjithshme as me financat, as me ndjenjat. Ok, bëni kujdes sepse do dilni të zhgënjyer më vonë. Pastaj për këtë ditës së premte, ky është momenti juaj dhe keni besim momentit, momentit divin, momentit hynor, sikur se themi. Kështu që ky është momenti dhe çasti i duhur për ta kapur dhe për të kapur një mundësi që nuk do ju vi më dy herë. Kështu që çfarëdo lloj gjë që doni të arrini dhe kishit vënë synim dhe qëllim prej shumë kohësh, me sa duket ju vjen si mundësi ditën e premte, ndaj dhe kini besim fatit tuaj, sepse me sa duket është pikërisht aty, për ato gjëra që keni kërkuar pak më përpara. Kështu që për gjëra që kishit kohë që i prisit, me sa duket dhe duhet të hidhni një parhapje edhe ju, shfrytëzoni ditën e premte. Ditën e shtunë çdo lloj mesazhi, çdo lloj mesazhi, ndihme, paralajmërimi, duket se vjen përmes ëndrave tuaja, pra kushtojeni shumë në ëndrave tuaja. Duke u gdhitë dita e shtunë, sepse me sa duket mbarti mesazhe shumë të rëndësishme për ju. Dhe për zgjidhjen e problemeve ose ndërmarrjen e iniciativave e mera dhe mera. Dhe për sa i përket ditës së dielë, jeni fringo të ri nga e para, sa të keni dalë nga fabrika me numër të ri serie, kështu që shijojeni jetën si të doni ju. Pra është momenti i xixave përsëri, momenti i jetuarit përsëri, momenti i të shijuarit përsëri, jeni ndryshe, jeni rinovuar, jeni keni rikuperuar 100% në kohë nga çdo problematik që mund të ketë ndodhur deri tani, është datë ose ditë e përkryer për të dalë, për të argëtuar, për të shijuar veten dhe artjet tuaja, që kanë për të qenë edhe më të mëdha prej këtej në vazhdim, por më tepër për të shijuar faktin që ja dolët të vështirësive dhe ja ku jeni përsëri më të fortë se sa kur. Kështu pra, mbyllet java për ju, ju kujtoj edhe njëherë për atë parashikimin vjetor përmes leximit të letrave që gjeni përmes serive. E keni falas, jo falas, e keni falas. Falas ata që mund të bëjnë subscribe, po, është edhe kjo gjë, domethënë nëse bëni subscribe këtu në TikTok, atëherë shumë mirë ju vin falas për parashikimin vjetor. Por në qoftë të se jo, atëherë shumë mirë mund ta përfitoni parashikimin vjetor përmes serive. E keni me ulje çmimi për këtë javë dhe fillon ulja që nesër. Ndaj edhe mos hezitoni. Për shëndetje, për shëndetje shenje peshve dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Bëni like, follow, share, subscribe në kanalin tim në YouTube, aktivizoni zilin për parashikimet të tjera që do të kemi sigurisht. Ndërkohë që shijoni aty parashikimin vjetor, por edhe mujor. Dhe plot e plot të tjera parashikime për shenjën tuaj. Dhe t'ju them gjithashtu se për ju që jeni shumë të pasionuar pas leximit të letrave,
Parashikimet vjetore i gjeni përmes serive këtu në TikTok me ulje çmimi për këtë javë, duke nisur kjo ulje që nesër. Ndaj mundoni të përfitoni. Dhe në qoftë se keni nevojë për një lexim më të detajuar, në privat, atëherë më shkruajni tek linku që keni në bio. Kështu që dita nesër, ua, bravo, shumë mirë keni për ta ndjerë ditën nesër, jeni të çlirët, jeni të çliruar, me larg sa thuash atyre ndikimeve të së kaluarës, ndiheni të rinovuar ose të rikuperuar në kohë. Dhe nesër nuk kanë për të munguar surpriza. Do me thënë, nesër jeni një hap drejt lirisë tuaj, çfarë do gjë që mund të ketë kjo të bëjë me lirinë tuaj dhe plus që do ju jepen ose do ju vinë shumë mundësi që do t'i shfrytëzoni nesër dhe që vinë në formën e surprizave. Dhe në jetën sentimentale, po dhe në jetën profesionale. Përse i përket ditës së martë, këtu kuptoni ditën e martë se nuk ka rëndësi se sa humbët apo sa keni humbur deri tani, nuk ka rëndësi se sa u lënduat nga persona të caktuar apo sa ata përfituan nga ju, çon sika, të gjitha këto gjëra që ndodhen janë thjesht fati, karma, u përmbush. Atëherë, mbase ndoshta duhet të humbisit shumë në mënyrë të fitoni edhe më shumë akoma. Dhe këtë gjë kuptoni ditën e martë. Përse i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë kujdes marrëdhëniet tuaja në çifte dhe ju duket se për ju që jeni akoma në probleme si për duhet me se zbënd të jepni fund kësaj situate, nuk mund të zgjatet më, ose në qoftë se nuk doni që të keni prishje me personin që keni në krah, pavarësisht se kuptoni se nuk po ecën kjo marrëdhënie, mundoni të evitoni këtë lloj shkëndijash, si ta thuash, por që sado që të vjetë re një farë disharmonie, vjetë re një farë shkëputjeje dhe disbalanci në jetën tuaj dhe sado që ju të mundoni ti shmangni këto situata, të pashmangshme nuk janë. Kështu që e tillë ditë i bie të jetë dita e mërkurë. Përse i përket ditës së enjte, ditën e enjte, e pra, jeni do të ndiheni keq psikologjikisht, do të ndiheni të ngecur, do të ndiheni se nuk i evitoni dot, sikurse tash situata të tilla, sado që doni të evitoni dhe doni të shkoni mirë, nuk po shkoni dot mirë, nuk po e bëni dot diferencën, do përballeni me realitetin atë që po them tani ditën e enjte dhe sa të ishtë të mundojnë të shmangni, nuk do e shmangni do, sepse aja aty është prezent dhe duhet thjesht të jepet një zgjidhje dhe jo të shtyhet mëtej. Përse i përket ditës së tremte, do ja dini, them, do ja dini të gjeni atë ekuilibrin brenda vetes tuaj, do ja dini të kaloni, të jeni pas krave gjithçka të vështirë që keni kaluar deri më sot, ju jepet mundësia të rikuperoni në kohë, ju jepet mundësia të rilindni, të rigjeni veten tuaj ditën e premte. Ndoshta edhe psikologjikisht, në mos jo në të gjithë fashën e jetës tuaj, gjithë prizmin e jetës tuaj, por që psikologjikisht të pak do të ndjeni të rinovuar, të rigjeneruar. Përse i përket ditës së shtunë, jeni gati të korni sukses, të thuash të korni frytet e punës tuaj të deri më tanishme, një pjesë, sepse pjesën tjetër do shikoni dhe keni mundësin të realizoni në vjeshtën e 2024-ës, por që sidoqë tjetë është momenti ku korni sukses, është momenti që korni ato të mbjellat tuaja edhe ju, dhe përse i përket ditës së diel, akoma jeni proces shërimi, jeni proces rikuperimi, po e gjeni veten tuaj, po e zbuloni dhe njerë fëmijën që ndodhët brenda vetes tuaj, pra është momenti ku kthehet frymëzimi, ku ju pëlqen fakti që jeni akoma gjallë, ku pavarësisht problematikave të cilat kaluat dhe në çift, dhe në ekonomi, dhe në financa, dhe probleme psikologjike që keni pas, por edhe shëndetësore, duke se gjitha këto po mbeten pas dhe ju gjithnjë më tepër po rikuperoni dhe po e merrni veten dhe jeni gati të shkoni drejt një të ardhmeje që as pak nuk ka për të ngjarë të kaluarës, me shumë shpërblime, me shumë realizime dhe me shumë lumturi prej këteje në vazhdim. Këtë gjë kuptoni ditën e diel, pra. Edhe njëherë, kjo ishte java për ju, ju kujtoj edhe njëherë që parashikimet e vitit i gjeni përmes serive këtu në TikTok janë me ulje çmimi për këtë javë vetëm. Ulja fillon prej nesër, kështu që mundoni të përfitoni. Për takime të detajuara pastaj, më shkruani tek linku që keni në bio për të caktuar takimin tuaj në privat. Ju uroj një javë sa më të mbarë, pa të mbarë është, ju del mirë deri në fund. Gjithë të mirat pra.